Përshëndetje të dashur nxënës, uroj të jeni mirë. Tema mos e morë për sot është letra e bardhë. Një shkrim i shkruar nga filozofi i lashtësisë Seneca. Rezultatet e nxënit. Nxënësi u lumton për jetën e filozofit të lashtësisë, dallon elementet e tekstit argumentues, analizon argumentet e dhëna në letër, zbulon mesazhin që përcjell pjesa. Zbulon veçori gjyësor të tekstit argumentues. Situata e të nxënit. Komentojmë thënjet e Senekës. Një përgjegjësive më të bukura të miqësisë së vërtet është të kuptosh dhe të kuptojnë. Është rrugë e vështirë ajo që të shpihen në lartësitë e madhështisë. Lumturia e vërtet është të shijosh të tashmen, pa varësinë plot ankth prej të nesërmes. Fjalë kyçe, filozofi lashtësisë, këshilla, vlera e kohës, teza, argumente. Dy fjalë për jetën e Senekës. Pasi ta lexoni do të kuptoni mjaft mirë që fundi i tij është pak sa i ngjashëm atë të Sokratit, vetëm duke diktuar mendimet e veta. Mendimi filozofik anti-greko-roman kishte vetëm një synim, artin e të jetuarit. Filozofia e Senekës përcjell kumtin se e keqja nuk vjen nga sëndet apo gjërat, por nga perceptimi i gabuar për to. Ndaj e nafton që të punojmë, të riedukojmë qëndrimin ton, i cili mundëson një perceptim të drejt dhe si rrëdhim një sjellje të drejt. Mëso të jetosh. Letra e parë. Kjo është ndërën qiste 4 letra që Seneca ja drejton mikut të ti, Lucilit. Këto letra janë një kronike vërtet e këshillave të mençura të urta, gjithnjë aktuale dhe me vlera për njerëzimin. Çështja kyçe e kësaj letre është vlera e paçmuar e kohës. Leksioni Senekës është i thjeshtë. Jeta është shumë e shkurtër, thot ai. Kështu që ne bëjmë mirë ta jetojmë të tashmen me shpresë, pa u friksuar për çfarë do na sjellë e ardhmja, që nuk varet prej nesh. Thonjë për kohën nuk është se ka shkruar vetëm Seneca. Ka dhe kemi dhe autor të tjerë të cilët kanë shtuar vlera të çmuara thonjëve të tyre kundrejt kohës. Koha është monedha e jetës suaj. Kjo është e vetmja monedhë që ju keni dhe ju mund ta përcaktoni se si do ta shpenzoni. Keni kujdes që mos i lini njerëz të tjerë ta shpenzojnë atë për ju. Charles Sandburg. Dy luftëtarët më të fuqishëm janë durimi dhe koha. Leon Tolstoj. Kujtesë. Kujtojmë karakteristikat e tekstit argumentues. Quhet tekst argumentues sepse autori nxjerr në pa një tezë, duke përdorur një seri argumentash që mbështesin ose kundërshtojnë këtë tezë. Teza prezantohet në hyrje të tekstit dhe shoqërohet me argumentet përkatëse. Për shembull, teksti ka një tezë dhe argumente që duhen pranuar ose kundërshtuar. Çdo tekst argumentues ka këto element strukturor. Teza, argumente pro tezës, teza ose teza të kundërta, argumente kundër tezave të kundërta dhe përfundimi. Foljet mund të jenë veprore, por edhe jo veprore. Veta e tretë e jo veprore së tashme si jep karakter objektiv dhe formal tekstit. Mendohet, vërtetohet, duket, bazohet e tjerë. Qëllimi i tekstit argumentues është të bindë nëpërmjet arsyetimit dhe argumentit. Pyetje rreth tekstit. Shkruani tezën e këtij teksti argumentues. Shkruani 4 argumente që autori jep në letrën drejtuar mikut të tij. Formuloni mesazhin gjithkohor që autori përcjell secilit prej nesh. Detyrë shtëpie, argumentoni me shkrim këtë pohim të autorit. Koha është dhurata më e çmuar që ne mund t'i japim dikujt. Ju falenderoj, ju lutem detyrë dërgoni në emailin tim.